Ditëlindjen e lirikut Shkodra dashnorja e qiellit kaltër, që Migjeni e deshti me një dashni tragjike. Tanë u rrekën në mënyrën e tyne me ju dhanë një dashnije për dashtunin qytet, Shkodrën, që diti me dasht krejt ndryshe, ngase dote me kenë dhe ishte jo si qytetet e tjera, por si një përkatësi shënjonte dallushëm në hartë, tuj dasht me diftu se një kësaj nahije krejt bota është e mishërume, me të mirën e me të keqen, me të pagjasë e me të gjithëditshme njerëzish ëndërrtarë e andjet gjithfarësh. Ishte si i veçuem në histori dhe në fatin Shqipnisë së atyne viteve. Shkodra e dritun, ma fort dhe e ditun, si tu e kenë n'garë me metropolet, njajt me kohën. E në këtë kenun i veçuem, asaj nuk i mungoi kurgja, për me dëshmu se dote me dallu prej tanëve. Begatimin e fjalës dhe këndimit, poetit lirik që ju dha me dashni tragjike kësaj përkatësie, ku ai, Migjeni, e stolisi me vargun e tij trazimtar e shpirtin e kafshuem prej ligshtimit e idhnimit. E deshti Migjeni Shkodrën dhe s'drashti tu i dhanë njaq dashni e adhurim. Njaq amëlci e idhnim, njaq andrra dhe gazmim, ani pse i vdirun prej lëngimit të tuberkulozit që e përndoqi e vdekjes që e ndau prej vargjeve të tij të vetëtimshme, e njati shpirti fort të dhemshun. Kjau e kangës i dha zoritshëm, qeshi e u mner, heshti dhe foli, jo, nuk foli por gjimoi, siç një krahnor din me gjimue nën peshën e randë dhimbjes, që s'mujti me e kapërdi, pa ju lëshue piskamës, pa guxue malit me ia ngjesh grushtin e paligjshëm. Migjeni i dha Shkodrës njaq sa veç një zemër e ligshtume e një shnet i molisun, kulç shpërthyes e kushtrim i zashëm munden me i ba vend në krahnorin e vet, ku kolla e gjuan me gjëmim e idhtim poterisës. Shkodra u ngjiz në shpirtin e poetit, e u mrue me njaq andje, u gadit e gulçoi, shndriti e mrazit të territ iu gjegj me shkëndija zemrash e shkreptima buzësh në puthje trazimtare. Kanilit i lypi dritë me ju lëshue piskamës, e drojës nuk i bani vend. Në përpjekje për me ju dhanë kangës së mjerimit, si të vetmes andërr ku rrëzohet njaj turr i mrazt, njajo qasje për me mujt me shku e mrri, sa më larg, kah dhimbja lyp për me të sa më shumë vend. Shkodra, njaj qytet që Migjeni e deshti me një dashni tragjike. Shkodra ishte parajsa dhe ferri i tij. Vend i bani n'prehnin e vet, e qiell i lëshoi një asaj thirrje gjëmimtare. Jetoi e kumtoi me te, i dha dhe mori prej njati hovi kohë dhe kangë, rënkim e klithmë, ditë zezume e mramje lojcake, gjëmim e gjuhë, gjëmim e gjamë, e shterri ndër vaje synin, Për Migjenin ishte dhe mbeti në pambarim Shkodra dashnorja e qiellit kaltër, e liqenit ëndërrtar në të cilin në mëngjeset kulluata lanë hijen e vet. E njashtu u rrek me e majt në zemër dashninë e rrokun, pa ju dhanë shterrimit të frymës. Me za të përvajshëm e me hov të rënduem, u ep e ndeshi, dritoi e vëzëdheu, e tu e vegue lypi me ik, pa ankim e rënkim, mos me lanë mbi dhimbje që e gërryen, Dhimbjen e vet që e molisi keq, e njashtu mbeti. Në luftën që a da me tanë çka mujti, Migjeni. Kështu do të shkruante për Shkodrën kur ju lyp me sodit prej larg. Këtu, në këtë largësi, ndjej damarët, ndjej damarët e saj që rrahin e rrahin. Edhe sikur mjeku që tharpton ftyrën kur sheh se pacienti i tij ka ethe, njashtu edhe unë pezmatohem n'idhnim, tu e pa se si pulsi i dashnores seme nuk rreh siç duhet. Shkodra ishte dhe mbeti, njajo që Migjeni ju dha me një dashni tragjike. Dashni e cila pulson në çdo vërshim, amëlcohet në tana andrrat, andjet që gjejnë vend n'njat buzë të ndezun ndër perëndime të purpurta, përmendet n'njata zemra të djeguna ndër zjarme gjimuese. Za, za lyp, kah ka qiell e zogu kalshon fluturimin, ikën e vjen, pranë e bzan, viket e paqton dhemb e diham, tuj kenë prehen platimesh adhurimi. Në zjermin e zemratës së tij ngre zanin e kumton. Mjerimi s'don mëshirë, por don vetëm të drejtë. Çdo ditë e ma i vetëdijshëm bahet poeti, e ma e vajtueshme difton çka synin i rrok e zemrën ia mbështjell. Përditë sheh qartë e ma qartë dhe vuj thellë e ma thellë. Ai është i bindun se inteligjenca pak kuj i solli lumtuni, por në emën të bijve të shekullit të ri, ai goditi themelet e sistemit të pashpirt, mjerimin, injorancën, maskat, idhujt e rremë, dogmat e mitet, u ndeshën me te si me një titan, tu ia besue çka kishte në zemër, fjalës, penës, vargut e poezisë.